këtu kemi një nusën kal. Pra zona ku i përket dasmës, një moment i kulminant të jetës e njeriu. Dikur nusja vinte me kal, ai burri nuk është dhëndri, sepse dhëndri nuk shkonte për të marrë nusën dikur, por është i zoti kalit. Ndërsa këto element që janë sipër, këto quhen straveca, dhe janë pjesë e dekorit të veshjes së graveve, dhe kanë pas funksion që tregonin statusin e gruas që i mbante. Pra këto të vogla, të kuqet, i përkisnin vajzave, ato me ngjyrë pak më të zbet grave, ndërsa to të zezat, ose grave të moshuara, ose grave që kishin humbur burri. Atje kemi veshje të ekspozuara të zonave të ndryshme, të mos gaboj janë të matit, ato janë të mirditës. Të janë shumë të vjetra, pra ndaj kemi futur në korniz që të mbrohen dhe mos të degradojnë më tepër. Kjo zona këtu është konceptuar edhe për prezantime të ndryshme që mund të jenë kombëtare apo lokale apo seminare, pra është një vend shumë i mrekullueshëm. Keni bërë ndonjë prezantim apo kështu kombëtar apo thjesht është konceptuar? Jo, është konceptuar, por këtu vinë shpesh organizata apo institucione dhe bëjnë takime. Edhe prezantime, qoftë seminare, qoftë prezantime të ndryshme punësh. Ja, veshja, kjo është veshja e nusës. Mjërditore, edhe këto janë veshje, pastaj edhe të burrave të grave që janë të pasqyruar. Natyrisht në kornizën e madhe, pasi u shpall pjesët arshëgimisë botërore të UNESCO-s, ne kemi vendosur gjubletën që ta kishim të pranishme këtu. Dhe aty është një gjublet e vjetër, nuk është e mjërditës, është zonës e malësisë madhe, por që e kemi prezant.